këngëtarja e një ushë shqiptare Eni Koçi është bërë nëm për herë të parë. Ajo dhe bashkëshorti i saj, artisti Genc Prelvukaj, kanë mirëpritur një vajzë që e pagëzuan me emrin Adea. Këtë e ka bërë të ditur vetë artistja me anë të një postimi të shpërndar në rrjete sociale. Mirë se erdha Adea Prelvukaj, nis postimi i Koçit. Jam e bekuar që sot mora emrin më të shenjt, emrin nën. Adea ime të dua më shumë se çdo gjë në botë. Faleminderit që ma zbukurove jetën, u shpre më te jajo. Eni dhe Genci zbuluan disa muaj më parë se janë në pritje të një fëmije përmes një këngë që realizuan së bashku.